që vinë nga seria e Partisë Demokratike, se cila do t'jetë qasja sot në seancë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Osman, të përshëndes, mirëmëngjes. Përshëndetje Enisidhe, atëherë ditën e sotme në orën 10, grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të jetë në kuvend ku pritet të miratohen komisionet parlamentare, një çështje e mbetur pezull në parlamentin shqiptar, duke qenë se në seancën e parë pra kur ishte planifikuar të diskutohen lidhje me këtë çështje, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste kërkoi shtyrje pra ndryshim agjende të rendit ditës, duke qenë se u përball me një fakt ku Partia Demokratike kishte vendosur që për një deputet të ishte në dy komisione të përkohshme parlamentare, çka do të thotë që sipas ligjit normalisht kjo është e lejueshme, është e pranueshme, por një gjë e tillë nuk ishte ndodhur nga grupet parlamentare të Partisë Socialiste. Nga jo se çfarë kam mësuar, ditën e sot më është se Partia Demokratike nuk është se do të tërheqë deputetët e saj për të hapur vend deputetëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, që ata të zënë vend në komisionet parlamentare, por do të jetë një formë tjetër. Të paktën nga jo se çfarë kam mësuar, është se opozitës, pra kurështohet Lëvizja Socialiste për Integrim, do të marrë pjesë në ato komisione parlamentare që ka kërkuar me tre deputetët e saj, çka do të thotë që Partia Socialiste nga ana tjetër duhet që të shtojë numrin e deputetëve në këto komisione parlamentare, duke qenë se në çdo komision parlamentar shumicë duhet të jetë majoranca socialiste. Sa i përket zhvillimeve tjera në Partinë Demokratike, ditët e fundit ka pasur mjaft zhvillime, ndërkohë që kryetari i Partisë Demokratike, Elul Zimbasha, ka pasur takime me qarqet, pra me gjitha qarqet e Shqipërisë, pra ku kanë qenë pranishëm deputet apo edhe kryetarë të degëve. Një nga tematikat kryesore padyshim lidhet me çështjen e ish kryeministrit Sali Berisha, ku kryedemokrati është përpjekur të shpjegojë situatën pra në Partinë Demokratike dhe arsyet që çua në vendimin e tij për ta përjashtuar ish kryeministrin shqiptar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, një pjesë të konsiderueshme të këtij diskutimi me pra me deputet apo edhe me kryetar degësh e ka marrë edhe rëndësia për reformën territoriale, ku kryedemokrati Basha ka kërkuar që kryetarët e degëve apo edhe deputetët të sillin propozime në lidhje me reformën territoriale, e cila do të pritet që të jetë një nga shtyllat kryesore të diskutimit, ku Partia Demokratike kërkon që të negociojë me qeverinë Rama për me Partinë Socialiste. Ndërkohë Osman, cila është atmosfera në Partinë Demokratike lidhur me zhvillimet e fundit që kanë bënë me ish-kryeministrin Sali Berisha? Kemi parasysh këtu deklaratat më të fundit, ajo çka foli dje Zoti Basha nga Selia, më pas reagimi që erdhi nga veti ish-kryeministri. Duket se palët, nëse mund të përdorim fjalën, mund të përdorim jam përplasur të paktën në lidhje me punën e agjendave që ata ndjekin. Zoti Berisha ne kemi ndjekur nga foltori janë në Fier, ku ai ka deklaruar se do të kërkojë mbledhje të kuvendit kombëtar, do të kërkojë ndryshim të statutit e po ashtu do të kërkojë referendum, që vendimi që Zoti Basha mori për përjashtimin e tij të shkojë dhe të votohet nga demokratët, qoftë ishte i drejtë apo jo. Por ditën e djeshme ne kemi parë që Zoti Basha ka qenë mjaft i prerë kur ka deklaruar se nuk do të ketë mbledhje të forumeve të Partisë Demokratike dhe as të kuvendit kombëtar, i cili do të thonë që është nga forumet më të larta të Partisë Demokratike, për të diskutuar një çështje që është një vendim i qeverisë amerikane. Pra, përjashtimi i Zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka ardhur nga kupola më e lartë e qeverisë amerikane, nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Dhe për këtë mënyrë Zoti Basha ka deklaruar se nuk do të ketë një organizim të tillë, pra një mbledhje të kuvendit kombëtar për të diskutuar një vendim të tillë. I rëmijëshëm pas kësaj deklarate Zotit Basha ka qenë edhe reagimi i Zotit Berisha, i cili ka deklaruar se mbledhja e këtij forumi është mjaft e rëndësishme për sovranitetin dhe demokracinë e brendshme të kësaj partie. Mbetet për të parë se cilat do të jenë edhe zhvillimet në vijim, pra Nisida, ku pritet që Zoti Berisha ditën e shtunë të ketë foltoren e tretë të tij, ku planifikohet që të jetë në qytetin e Vlorës dhe nga ku pritet që cilat do të jenë deklaratat e Zotit Berisha në vijim lidhje me këtë çështje që mbetet për të zgjidhur Partinë Demokratike. Osman, falenderoj për lidhjen e drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Ne do të kalojmë tani në një hapësirë publicitare. Kujtojmë që pas rreth 20 minutash në seanca në Kuvendin e Shqipërisë do ta ndjekim drejtë për drejtë në News 24.